Po mirë, ka që bugur dhe ka që rëndësishme është kjo vajzë re që e ke njohur, o babë? E bugur e? Ha. I bugur jam unë, më babë. Ajo është ëngjël, më babë, ëngjël, ëngjël. Harroj, harroj, që kam sjellun femra më në para, harroj. Ajo është nuk ka të krasume, ma si loj gjojë e tjetë, ma si loj. Ba, po ti e ke gënyrën që i besoj, a? Që... Po normal, më babë, që e kam gënyrën, e kam lynë rena. Se kështu si e ti, jo femër pas burrat nuk të afrohen. Le që ty s'të afrohen as kafshët, jo më... A, pa, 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 erdi, precize, babë. Sikur është zvicerane, mërë, e kemi lonë 4 fix, qive? Ora 5:20. O, zemra ime, o, shpirti im. Uë, nuk e dje që babi ishe lidh me Monika Bellucci. Si. Kjo është... Nipqe. Nipqe, djali me... Apo? Djali. Po ti se që është i vogël. Gëzojmë shumë. Gëzojmë, Gabriela. Babi më ka folur shumë për ty. Për të? Ishe pra se ta fa emrin. Sola dhe këtë verën. A, sola verën. Po? Ishe se legë më mirë. Që është arë fjallë që fjeti ashtu? Hë? Si fjeti ashtu ti? Fale, fale, ne kemi edhe vetë verë, po falim derit shumë, shumë falim derit, shumë falim derit, shumë falim derit. Dersa kjo është për ty? Libri një jetë mbi tokë nga David and the Barrow. Nga i dje që unë kam qef natyrën kafshët shpendet. E bë, Gabriele, si kam thënë unë që dashurin për natyrën e ke marrë nga unë. Shpirti im, zemra ime, po ikë ka bërën. Një? Po. Gabriela, shumë faleminderit për dhuratën. Pëlqeu? Shumë. Nuk di si ta shpërblej. Më vjen shumë mirë. Po kështu jetoni mirë, ë? Po, po, shumë mirë. Keni lek? Miliarda. Shumë lek, ë? Babi i erë shpilla 5 miliarderët e Shqipërisë. Po ku është kasaporta? Të besoj në këto ishujt offshore, atë him bam babi. Kasaporta ku është? Oh, lutë mos më vrit, Gabriela. Zemra, e hapa verën, e kam fut në dekantus. Zemër të lutëm, se mëra tika do marrë si tjetër? Direkte me shpirt, direkte. E marrë dhe e zëvëndsoj për shpirtin tim. Jam për shpi, e va, jam për shpi. Të e ka marrë me qëra, do të kthej prapë. Në është pasaporta? Ka është kjo kamera fshe. Po lejë më lafet, ku është kasaporta për tëmë, sa është pini? Kasaporta, pini, në kësë kemi lekt ndrojmë bateritë të telekomandës. Pra ne ta sola dhe librin se e dija që të pëlqen shumë shkolla dhe më ka thënë dhe babi. E sola të pastër është tjeder. Zemër, se mra dhe pirunit lutëm. Po më s'ka gjo hajmë të dyne me i piru. Se ne do ndajmë jetën nuk po ndakemi pirunin. Apo ja? Pas të e normal që dojë bjeri piruni, babë, se Gabriela është pianiste dhe duart e sa jam suar të mbajnë vetëm nota. Sa jam pëlqesht. Po shkojit, sjell verën, oke? Ha? Ba. Ha? O, ba, jam dhorithikën, babi. Dhorithikën! Po normale që të dëndjeri, me qa dhe prezi këto e me vama? Ba! O, ba, e shë rezikshme, më vuri i fikëm, fytë më, a jo shë hajdutëm! Hajdutë? He! Po këtë e dhjo në la? Si? A më ka vjedhë zemrën mu mërë babë, si s'që ka hajdutë ajo! O, ba! E shë, e shë, e balin që, sukno që herë, e, e, ba, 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 ba. Zemrë ime, shpirtë ime, e dashur. Kam thonë në ty që i bje pianos? Jo, zemër. Nga që si bi, pra nej. Sa më rritë që është në sot. Babi, në fakt, i bje qyllit. Vetëm qyllit i bje. Ty që atë dursti, po këtë heri kam ranë shenjë. Nuk e di pse o shpirti im. O zemër. O zemëra ime. Kur të shofë ty, të
përfytyroj me atë fustanin e bardhë. A? E shefti? Shef, më shef. Pastaj, të shofti me atë barku në rumbulla kozër, a? E shefti? Shef, më shef. Pastaj të shofti o shpirtim që vjen në shpinë tonë me fëmijët për dore, hape dera, ato fute mbrenda ma aklete, ka pasru babi, po s'ka gjo. Edhe vinë të kunë. Edhe thrasin, babi, babi, babi. Pastaj, vinë të këtyo shpirë dhe thrasin, mami, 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 mami. Po këtë quni, kush është? Nise, për dashurin tonë. Gëzuar shpirt. Gëzuar, zemra jenë. Gëzuar. Gëzuar. Gëzuar gjë. Falë, po, ty pëse se pivë? Zëna më paske lidhe, por janë së të shmonit të gjona mi drejtë. Zemra sa to, mi djotë, ku i ke lekët? Sa e ke pini dhe ku është kasaforta, folë shpejt. Po që e lekësh, unë vetëm këtë toqë në kuklës kam. As mua nuk në ka për kokën time, se thot që janë djali o i gjagji Petrit, ose i gjagji Agimit. Kanë lek ta? Ta janë më kise në. Po ti, se se mdoj e këqë si që jam. Po qa me dash ty mërë cëpë mishim, o idiot. As për pas trus nuk marjo për burë. Pas ke pluduru me pras i airlines më duket. Lutem, vetëm djalit. Vetëm djalit bjeri, jo musë, unë s'kam lek. Normal që s'ka lek, a i babi im s'ka as i gjë, as shpin, e kemi me qera, as lek, as pun, as gjë, as bërë s'ka. E, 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 Euro? Jo, jo, shqiptare, vjetra, po shprejrere, mos gjuj. Nuk janë nashme, janë 3800, se bleva bukën. Po, ku janë gjojme, ku janë gjojme, ku janë gjojme? Po, pëse ish përdojnë leket, më, pëse ish përdojnë leket? Do t'vite shoshe ajo të pra Gabriela. Po, si ish përdojnë leket, më, se i kisha rrujt atë 5000, hajde, mu, hajde, këse du t'a marshpi, hajde. Nuk e di, do me thë, nuk ka ndonë në erë kjo gjë njëtën time. Gjo, që i kenim pik t'halit. Oke, kuptoj. Unë po hiki, po bët gaf, edhe del një fjallë për këte që ndodhi këtu, ja u presë qafën, mërët vesh? Mërët vesh! Iku, o shtremës, iku. Iku e? Iku. He që a futa, babë. Si a futa, ma? Nuk e dija jo që të zbukurimi tjetër kam edhe i 3000 lekshë.